Në parlamentarët e prillit, koalicioni udhëhequr nga Partia Demokratike, Aleanca për Ndryshim, do të garojë me 153 kandidat. Ky është vendimi i kolegjit zgjedhor që rrëzoi Komisionin e Ankimimeve dhe Sanksioneve, që i njitet të drejtën e 222 kandidatëve për deputet, Partisë Demokratike dhe aleatëve të saj. Lënia në pritje të vendimit nr. 156 të 17/3/2021 të komisionerit shtetëror të sjelljeve. Vendimin e formës së prerë përfaqësuesi ligjor i Partisë Socialiste Eridian Saliani e vlerësoi si fitore të një procesi të barabartë zgjedhor mes partive dhe koalicioneve për parlamentarët e prillit. Vendimi i sotëm nuk ishte një vendim me të cilin humbi Partia Demokratike, por nuk ishte një vendim me të cilin fitoi Partia Socialiste. Vendimi i kolegjit zgjedhor solli procesin zgjedhor në rregullshmërinë ligjore, pra i vendosi palët të gjitha në pozita të barabarta për procesin zgjedhor të datës 28 prill. Përfaqësuesi ligjor i Partisë Demokratike Evi Kaso, që u largua pak para se kolegji zgjedhor të shprej, në një reagim në rrjetin e tij social shkruan se vendimi nuk respekton ligjin elektoral. Ndalimi i opozitës për të përfaqësuar në zgjedhje me lista të plota është indikuar politikisht nga interesi politik i partisë në pushtet. Pavarësisht se vendimi i kolegjit nuk është në përputhje me ligjin, ne do ta respektojmë atë dhe do të vazhdojmë betejën tonë për fitoren e zgjedhjeve në 25 prill. Për të sjellë shqiptarëve ndryshimin që duan dhe meritojnë. Me këtë vendimare të kolegjit zgjedhor, pengesa e vetme e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të vendosur për përmbajtjen përfundimtare të fletës së votimit janë partitë politike. Me socialistëve dhe demokratëve nuk është gjetur dakordësia për identifikimin e kandidatëve për deputet. Majoranca këmbëngul të identifikimin me numra, ndërsa opozita me emra. Dhe kjo ishte kronika lidhur me vendimin e kolegjit zgjedhor. Ivi Kaso dje u largua, por ta marrë vesh pse u largua dhe nuk qëndroi deri në fund të vendimit, ne kemi sot në studio. Ivi, mirëmëngjes. Përshëndetje, mirëmëngjes. Faleminderit për ftesën. Faleminderit. Shpresoj që largimi im s'është kurioziteti vetëm që keni sot. Jo, valia, ishte më shumë në kohë të batutës. Jo, fak bëj përshtypje, pse u larguat pa u shprehur kolegje? Ishim kohë ishte kalkuluar, pasi më duhet që të ndaj kohën midis impenjimeve si sekretar zgjedhor nga njëra anë dhe impenjimeve të fushatës nga ana tjetër. Ishte një aktivitet fushatë i planifikuar, shpresonim që kolegji zgjedhor të dilte të jetë vendimin më përpara. Gjithsesi ishte një kolegu im i cili vetëm disa minuta pasi unë u largova asistoi në shpalljen e vendimit, kështu që në periudhë zgjedhore keni parasysh që agendat bëhen të ishte. Ishte më shumë në kuadër të batutës se nuk ka rëndësi prezenca apo jo. Atë si e pa vendimin, ju thatë që keq, edhe pse është jo ligjor, por këndvështrimin ton është një vendim i padrejt, i cili ndoshta vërtet mundi ketë barazuar palët, por i ka barazuar palët në shkelet ligjit. Dhe kjo është e trisht, pasi ligji është shkruar qartë për sa na përket dhe duhet të aplikohet ashtu siç është shkruar. Ka qenë një kandidat. Ai është shkruar tamam aty për gjithë ata njerëzit. Është shkruar që numri minimal i kandidaturave, sepse kemi thënë ai shpesh sa e kemi mësuar përmendesh, në një zonë zgjedhore është sa numri i mandateve që shpërndahen në atë zonë zgjedhore shtuar 2. Po. Mbaron fjalia. Mm. Pra ka një numër minimal që është numri i mandateve që shpërndahen në zona zgjedhore është qartë, pra në Tiranë 36 shtuar 2. Shtuar 2 për shkak se duke qenë që ka ndryshuar formula e koalicioneve, duke qenë që koalicionet nuk del më secili koalicion partit që janë brenda koalicionit me listë të veçantë dhe ka patur një mekanizëm atëherë që kur ezauroi lista e një partie, pra të mandateve që kishte marrë një parti, atëherë e drejta për të marrë mandatin i shkonte partisë tjetër brenda koalicionit që kishte hersin më të lartë, pra partisë dytë më të madhe brenda koalicionit. Kjo për të siguruar që kuvendi asnjëherë të mos ngelej pa deputet, të cilëve u ofrohej marrja e mandatit. Tani duke qenë që u imponua një formulë re koalicionesh, duke qenë që partitë nuk garojnë më me listën e tyre, pra po garojnë me një listë të përbashkët brenda koalicionit, për të mos u përsëritur më evente si ato që për fat keq u paraqiten dhe u verifikuan legjislaturën e kaluar, pra që të përfundojë lista e një koalicioni dhe të mos ketë kush ta marr mandatin, atëherë është parashikuar shtesa 2 prej 2 njësish nga legjislatori. Pra, numri minimal sa janë mandatet e zonës shtuar 2. Kaq është minimumi, thot ligji. Por maksimum nuk thot në asnjë rresht dhe në asnjë gërm të tij, thot vetëm që çdo numër që ju do të sillni, pra çdo listë kandidaturash mjafton të ketë një numër i cili të plot pjesëtohet me numrin 3. Kjo për shkak që duke qenë që ka ndryshuar edhe formula e garantimit të gjinisë më pak të përfaqësuar në listat zgjedhore, duke qenë që duhet të jetë një në çdo 3 emra, për ta bërë të përputhshme edhe këtë formulë me listat që do të sjellin, duhet që numri të jetë i plot pjesëtueshëm me 3. Kaq ka ligji. Dhe sa ka ligji neve kemi bërë dhe kemi çuar. Tanë nëse kolegji
si komisioneri, një vetë stagrin që të gjykojë nevojat tona politike, të gjykojë nevojat tona për përfaqësim dhe aq më tepër të ndërhyjnë vullnetin sovran të koalicionit dhe në vullnetin sovran të kandidatëve që kanë pranuar kandidimin me logon e subjektit ton, është një çështje e tyre, por nuk është çështje e ligjit. Prandaj them që ndoshta për atë çka u shfaq edhe vizualisht dhe u trumbetuan media që shikoi se duam ta bëjmë garën të barabartë ndaj këtij, ndoshta mundet që të kenë ecur me këtë logjik duke bërë një barazi në thonjza të palëve në garë, po nga ana tjetër duke shkelur ligjin. Tani teknikisht këto 69 emra do hiqen menjëherë automatikisht ata që janë poshtë listës apo do ketë një teknikisht ngelin në fuqi vendimi i komisionerit i cili kishte cunguar listat tona, pra duke e ndërprer listën e Tiranës të 36-ta, duke ndërprer listën e Kukësit të Treshit, duke ndërprer listën e Dibërës e kështu me radhë. Pra ngelet në fuqi ai vendim që praktikisht ka bërë shkputjen e listës tonë në momentin ku ata e kanë parë të arsyeshme. Okay, kuptova. Dhe një pyetje fundit, lista fletë bëjmë mendë lista. Fleta votimit, preferenca e Partisë Demokratike me emra, me numra? Preferenca jonë është e qartë për të qenë me emra. E kemi thënë që në kryet herës që nëse arsyeja kryesore pse majorancë ndërhyri në kushtetutë e vetme dhe ndryshoi ligjin elektoral e vetme, arsyeja kryesore që u tha publikut, por jo e vërteta, sepse e vërteta dihet që ishte ndryshimi i formulës koalicioneve, por të paktën publikut i tha që duam të hapim listat duke garantuar në një farë mënyre një hapje të pjesëshme të listave, jo hapje të plot. Pra nëse kjo ishte vërtet arsyeja, nëse u dham zgjedhësve të drejtën që të votojnë me votë preferenciale kandidatin e preferuar, nuk ka asnjë kuptim dhe asnjë arsye që këta kandidat të mos figurojnë me emrat e tyre në fletën e votimit, por të fshihen pas numrave. Nuk ka një arsye as politike, as elektorale, as logjike, po për më tepër nuk ka as arsye që lidhet me menaxhimin e procesit të votimit ose të fletës së votimit që mund të justifikojë një qëndrim të tillë. Prandaj i bëj thirrje edhe një herë majorancës që nëse e ka patur sadopak me të vërtetë këtë çështje në hapjes në thonjza të listave, ti qëndroj asaj çka ka thënë dhe publikisht dhe fletën e votimit ashtu siç e ka paraqitur KQZ-ja në disa nga modelet që ka shpërndar, të së bashku me ne të bashkoj qëndrimin në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të përzgjedhur aty që është tek e fundit të rezultatet më preferuara e shqiptarëve. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka hapur një sondazh prej disa ditësh online dhe qartësi preferenca e njerëzve shkon te qartësia, shkon te thjeshtësia që është të lexojnë emër mbi emër të secilit kandidat, i cili në momentin që ka pranuar kandidimin në siglën e një subjekti, do të garojë edhe me vlerat edhe potencialin e tij njerëzor, kështu që nuk ka pse fshihen kandidatët mbas numrave. Okej, okay, vetëm një pyetje për pjesën e fletës, sepse pastaj dëgjon Hile me fushatën. Kjo gjë që thoni ju mund të sjellë një vot pavlefshëm, sepse një individ mund të votojë Partinë Demokratike ose Partinë Socialiste dhe kandidat Ivi Kasun të Partinë Demokratike. Këtë si ta shmangim? Sepse dole... me numra është shumë e thjeshtë, i voton partinë edhe automatikisht numrin në krah. Mundet të verifikohet e njëjta situatë siç thatë edhe ju. Kjo besoj që rezultati i shmangjes pavlefshmërisë së votave arrihet nëpërmjet edukimit zgjedhor, arrihet nëpërmjet ngritjes së ndërgjegjësimit, detyrë cilën KQZ-ja ndoshta ka filluar ta bëjë për aspekte të tjera, por për këtë aspekt jo, sepse ende nuk është qartësuar fletë e votimit, por duhet ta bëjë në mënyrë intensive deri në ditën e fundit të vlefshme për të informuar zgjedhësit. Fare mirë, çdo kush mund të ndikohet, cilido zgjedhës në një situatë teorike, i cili ka një preferencë caktuar për partinë, mund të ndikohet edhe nga një preferencë caktuar për një individ dhe mundet edhe në një situatë flete me numra që nuk ka për të ndodhur, të votojë subjektin zgjedhor pra partinë dhe t'i japi numrin, domethënë të vër kryqin në numrin e kandidatit preferuar të një subjekti tjetër, nëse s'ka edukimin e nevojshëm. Kështu që kjo situatë që ju paraqitën për sa më përket mua mund të verifikohet në dy rastet. Qartësisht do të shmanget më shumë një gjë e tillë, nëse qartazit do të lexojë emrin dhe për krah emrit do të shikojë dhe logon e subjektit ku e hedh votën. Kështu që besoj që përzgjedhja me emra është ajo që eliminon në masën maksimale, nuk them tërësisht, pjesën e votave të pavlefshme. Dalim tek fushata tani. Si nisi, si duket, si po shkon? Fushata ka nisur me entuziazëm, për sa na përket kemi qenë në kontakt konstant me zgjedhësit edhe përpara se të niste fushata. Ka një pakënaqësi të madhe të njerëzve, ka një padurim për datën 25 prill, sepse më në fund mbas 8 vitesh njerëzit po ndërgjegjësohen që atë ditë janë ata që mund ta bëjnë ndryshimin dhe atë ditë keni për të parë, do të jemi të gjithë këtu që kanë për ta bërë njerëzit dhe vullneti tyre ndryshimin.
është frustrimi i njerëzve është i madh, sepse shohin ditë pas dite hapësirat e tyre të lirisë të zvoglohen me këtë keq qeverisje në çdo aspekt të jetës tyre, dhe është dita e rëndësishme kur ata mund të bëhen protagonistë dhe mund të tregojnë që ata kanë zë dhe kanë për të patur zë në të ardhmen e tyre. Shqipëria në 26 prill si do të zgjohet? Shqipëria në 26 prill do të zgjohet një Shqipëri e çliruar, në kuptimin që në betejën midis Shqipërisë nga njëra anë dhe majorancës dhe oligarkisë nga ana tjetër, Qartezi ka për të fituar Shqipëria. Kështu që besoj që data 26 prill ka për të qenë një fitore për gjithë shqiptarët. Qartë. Ivi, ti ke ndjekur shumë procese zgjedhore. Ku ndryshojnë ato që ti ke ndjekur nga KQZ-ja? Se ke qenë atje gjithkohon i ulur duke folur me orë tëra, nga këto që jetësh, që edhe vetë në teren, por edhe atje. Është një proces zgjedhor paksa anormal në kuptimin që ka shumë risi, vështirë për të procesuar qoftë edhe nga operatorët e procesit zgjedhor dhe jo më nga zgjedhësit, ka shumë risi. Nuk ishte vullneti ynë edhe dëshira jonë për të imponuar kaq shumë gjëra të reja dhe kaq shumë ndryshime në një proces zgjedhor, por të gjendur përballë kësaj situate, tentojmë të paktën të bëjmë më të mirën për të ndërgjegjësuar votuesit, për të ndërgjegjësuar operatorët e zgjedhjeve, që shumë gjëra kanë ndryshuar. Disa janë përmirësuar, por disa të tjera për fat të keq po bëhen ende në shtrëngimin e kohës, çka nuk është asnjëherë mirë për një palë zgjedhje të cilat të gjithë duam që të bëhen sipas standardeve. Kështu që shpresojmë për më të mirën, duke shpresuar që të na mjaftojnë orët e ditës për të zgjidhur gjithë çështjet. Pyetje teknike nga një kolege më shkruan: nëse dikush kërkon vetëm emrin e kandidatit dhe jo partinë. Nëse dikush kërkon vetëm emrin e kandidatit, vota i llogaritet automatikisht te subjekti zgjedhor që përfaqëson kandidati. Pra në numërimin për radhë të parë të numërimit, pra kur do të numërohet për subjektin, ajo vot qartëzi për kandidatin llogaritet si vot për subjektin, dhe kur të numërohet kutia për së dyti, pra për të numëruar votat preferenciale, do të llogaritet si vot preferenciale e këtij kandidati brenda subjektit. Pra nuk quhet e pavlefshme. Siç nuk quhet e pavlefshme vota vetëm për subjektin, siç nuk quhet e pavlefshme vetëm vota për subjektin dhe për kandidatët e atij subjekti. Pra në këto tre raste, vota quhet e vlefshme dhe do të përllogaritet. Ivi Kaso, kandidimi në Tiranë, çfarë peshe ka për ty? Kandidimi në Tiranë është një nder dhe privilegj i madh që të jem në listën me numrin që ta them, okay. Me numrin 17. Numri 17 është një numër që gjithmonë e kam patur për zemër dhe më kanë sjell fat dhe shpresoj jo kam shumë rikurrenca dhe në jetën personale me numrin 17, nuk po ri këtu ti. Okay. Ti përmend që të gjitha, por është një numër fati për mua dhe besoj që i tillë ka për të qenë edhe për këto zgjedhje. Gjithsesi është nder dhe privilegj për mua që të jem në skuadrën e Partisë Demokratike dhe të koalicionit Aleanca për Ndryshim, në çfarëdo lloj pozicioni që të isha së bashku me kryetarin e partisë, me liderin historik, me kolegët e Partisë Demokratike të gjitha niveleve, kështu që nderi dhe privilegji është i papërshkrueshëm me fjalë që të jem pjesë e ekipit që ka për të garantuar ndryshimin. Më pas e rëndësishme është ashtu si janë ndërgjegjësuar gjithë kolegët e listës që të bëhet gjithçka që ndryshimi të vijë, që numri 9 në fletën e votimit të maksimalizoj votën, sepse vetëm kështu mund të arrijet ndryshimi, dhe më pas çfarëdo lloj ambicie për llogaritë personale kalon në plan të dytë, kur arrijet rezultati kryesor që është sigurimi i rotacionit në zgjedhjet e 25 prillit. Dhe më që jemi tek e fundit fare sigurimi i rotacionit, sa mandate merr Partia Demokratike dhe Aleanca për Ndryshim bashkë me PS? Nuk ka njëri që mund të thotë të me shifre e një, sepse e një gjithkohë keni ka që vita në KQZ. Ka shumë për logaritje dhe shumë sondaje, neve kemi sigurisht tonat, por kemi dhe sondajet pavarra, të cilat qartëzi në betejen për qarkun e Tiranës, por jo vetëm në gjitha qartjet, në apin në avantaj të qartë ndaj majorancës, e cila për ditëm shumë është duke humbur teren. Jemi mbi 20 mandate së bashku me Lëvizjen Socialiste për Integrim, i cili është pjesë e pandashme jona në koalicionin opozitar, në Opozitën e Bashkuar, siç ka për të qenë edhe pjesë e pandashme jona në qeverisjen e nesërme për të bërë realitet programin që kemi shpalosur këto ditë. Pra, mbi 20 në Tiranë, total në Shqipëri? Një shifër? Një majorancë të qartë dhe të pakontestueshme nga çfarëdo lloj marifeti zgjedhor që është duke tentuar kjo majorancë. Ivi Kaso, shumë faleminderit, të uroj shumë suksese në betejën tënde mes KQZ-së dhe fushatës. Faleminderit. Zgjedhjen kohën
është për të vlerësuar kjo që gjeni kohën për të bërë dhe fushatën, por e për të mbrojtur kauzat Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ju uroj një fushatë të mbarë dhe uroj që jemi sërish përpara dhe pas 26 në 26 do shihemi patjetër. Merci. Kjo ishte 7.5 dhe për sot. Faleminderit që na ndoqët, duke ju urë një ditë sa më të bukur. Ju kujtoj sigurisht se si çdo mëngjes do të shihemi përsëri nesër në 7.5. Deri atëherë, paçi një ditë plot diell brenda jush.